Rikthehemi në pjesën e tretë, fjala e fundit i kthehet sërish situatës së koronavirusit. Shtetet e Bashkuara sot janë vendi më në krizë. Sot janë regjistruar mbi 2200 të vdekur, një shifër rekord mes një debati i cili bëhet në një vit elektoral, por me sipërplasje të fortë midis administratës qendrore të Presidentit Trump, i cili tashmë është luftë në hapur dhe me mediat, dhe guvernatorëve të shteteve përkatëse. Unë tani do lidhem me Bostonin, jo me New York, në fakt, me Bostonin, ku është për emisionin ton në lidhje të drejt për drejt doktor Gani Abazi, i cili është dhe ekspert i Shëndetësisë Publike pranë Universitetit të mirënjohur pra botëror Harvard. Doktor Abazi, mi mbrëma, faleminderit që jeni në program sonte me ne, që gjetët kohë. Në fakt, kjo situatë lufte nuk është e re për ju keni qenë mjek dhe ndihmës mjek gjatë luftës Kosovës, por cili është dallimi midis këtyre dy luftrave? Së pari, faleminderit për ftesën, faleminderit edhe shoqatës mjekëve shqiptar në Gjermani, specifikisht doktor Marcel Laceno dhe doktor Rabinot Marku që më kanë vendosur në kontakt me ju. Sa i përket pyetjes suaj, në mes të dallimit luftës Kosovë edhe asaj që ne po bëjmë tani, qëllimi mbetet i njëjtë. Unë kam pas nderin dhe privilegjin që të jem pjesë e brigadës 135 Agim Zeneli në Kosovë si ndihmës mjeku. Qëllimi është rujtja e jetës e njerëzit, rujtja e jetës e atyre që kanë nevojë për ne, mirë po rrethonat edhe variablat në këtë rast ndryshojnë. Unë ndodhem në Amerikë dhe spitalet në Amerikë faktikisht janë gjendur në një situatë jo të papërgatitur me këtë pandemi. Gjendja me të vërtetë është e vështirë për momentin tani që nga sipas qendrës sistemeve dhe inxhinierisë së Johns Hopkins në Amerikë janë 598.670 raste dhe në këtë moment dhe janë mbi 25.000 vdekje viktima nga pandemia. Edhe kjo është një gjendje mjaft e rëndë për shtetin amerikan, për popullatën edhe për gjithë ata që i vujnë pasojat. Doktor Abazi, ju përmendët pak për situatën në shtetet e bashkuara, ndërkohë që aty ka një debat shumë fort lidhur me politikat e testimit, pavarësisht se presidenti Trump thonë se në Shtetet e Bashkuara janë bërë mbi 1 milion testime, në raport me popullsinë e madhe Shtetet e Bashkuara 350 milion banor, sigurisht raporti është i vogël. Ky debat është edhe në Shqipëri, pavarësisht se Shqipëria le të themi e ka pothuajse të kapërcyer krizën shëndetësore të koronavirusit. Në Amerikë, çështja e pandemisë është një çështje shumë polarizuese. Kjo sepse administrata tashme Presidentit Trump, pa dëshiruar që unë t'i kontribuoj atij polarizimi, ka qenë e vënuar rreth 8 javë ditë që të merr mosat adekuate për parandalimin e shpërndarjes së infeksionit. Edhe si pasojë tani infeksioni ka depërtuar në komunitete brenda Amerikës, brenda qyteteve, edhe tani koha e inkubacionit të këtij infeksioni është prej 3-4 ditë deri 14 ditë, edhe tani po paraqiten mosa, si thosh, një numër shumë i madh, një fluks i madh i pacientëve, cilët janë duke stërmbushur kapacitetet infrastrukturën spitalore brenda Amerikës. Edhe tashti janë duke bërë shumë pyetje në rast që një gjë e tillë do të mund të parandaluaj. Unë si ekspert i Shëndetësisë Publike mendoj që është dashur të mirren shumë a tepër mosa. Më herët, në kohën kur Korea e Jugut, Kina kanë pasur raste të para, faktikisht CDC, Qendra për Kontrollin e Sëmundjeve në Amerikë, ka pasur ekspertat e vet në Kinë, cilët presidenti Trump i ka tërhequr, edhe unë kam punuar në CDC për shumë viteve, për 2 muaj, edhe ata kanë një qasje globale ndaj pandemive, epidemive ndryshme,
edhe dërgojnë eksperta në vende ndryshme të botës, cilët sjellin informatat dorës parë në Amerikë, por njëkohësisht i ndihmojnë ato vende. Unë mendoj që Amerika do të ishte në një gjendje shumë më të mirë sikur të ishin marrë mosa paraprake në parandalimin e shpërndarjes së infeksionit, si dhe në testim, sepse testimi është shumë i rëndësishëm për të identifikuar dhe për të izoluar ata që e mbartin sëmundjen që mund të jenë burimi i infeksionit. Doktor, po testim, thot OBSH-ja, është mënyra më e mirë. E megjithatë, OBSH-ja në javën e 3 të janarit pati deklaruar që nuk ka vend për shqetësim pasi rastet e kalimit të infeksionit nga njeriu tek njeriu janë të pakta. Dhe po flasim për javën e 3 të muajit janar. A mendoni që Organizata Botërore e Shëndetësisë, siç thotë Presidenti Trump, has got it wrong? Pra gaboi fort për sa i përket kësaj pandemie. Unë nuk isha pajtuar me qasjen as të tuaj, as të Presidentit Trump, për arsye se Organizata Botërore e Shëndetësisë është një organizatë multinacionale, edhe normalisht i ka të metat e saj në funksionim buxhet. Ne në Kosovë kemi përvojë mjaft madhe me organizata ndërkombëtare, sidomos me mikun. Ajo që duhet të potencoj është që Amerika nuk ka varë asnjëherë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Amerika i ka pas edhe dhonat edhe ekspertet e vet, cilët që nga nëndori kanë lajmëruar, kanë paralajmëruar mundësinë e një epidemie. Unë personalisht kjo qasje që të fajsohet tani Organizata Botërore e Shëndetësisë, sepse ne në Amerikë kemi mbi gjysmë milioni të infektuar, unë nuk mendoj që është qasje korrekte. Doktor Gani Abazi, mund të thoni diçka për situatën e shqiptarëve? Kam patur program këtë javë Mark Gjonajn, antarin e Këshillit Bashkiak të qytetit New Yorkut, ku ai për fat keq na konfirmoi raste të shumta të shqiptarëve të prekur dhe të fataliteteve. Bostoni është një tjetër, është qendra historike e emigracionit shqiptar, emigracionit të parë shqiptar, dhe është një qendër e rëndësishme edhe e valës së dytë emigracionit të viteve 90 e më tutje. A keni informacion për situatën e shqiptarëve atje? Për fat keq, unë përmes media sociale kam dëgjuar që një numër i shqiptarëve kanë pësuar shkaku i koronavirusit ose epidemisë me COVID-19 në New York. Unë nuk kam dëgjuar për ndonjë shqiptar në Boston, por unë për fat keq mendoj që kjo mund ndodh, për emigracioni shqiptar është numër më i madh në New York. Mirë, po le të shpresojmë që shqiptarët, ashtu si gjithë njerëzit e çdo nacionaliteti tjetër, do t'i marrin përbazë këshillat edhe rekomandimet nga autoritetet mjekësore në Amerikë, cilët rekomandojnë për distancim social, për higjenë të duarve dhe të çdo sipërfaqe që është lehtë e kontaminueshme. Unë nuk mund të flas specifikisht për raste konkrete. Okej. Doktor Gani Abazi, falenderoj shumë që ishe me mua sot në program. Faleminderit edhe sukses në punën tuaj dhe të rrini në shtëpi dhe ju, si gjithë në tjerët. Ju faleminderit edhe dëshiroj të ju falenderoj juve si media për punën që bëni në edukimin e popullatës, që të merë mosa parandaluese në ndarjen e prapjes infeksionit. Mendoj që edukimi i popullatës është i një rëndësie jashtëzakonisht e rëndësishme në mbrojtjen e shëndetit publik. Gani Abazit, faleminderit edhe një herë. Ju faleminderit juve. Doktor Gani Abazi, ekspert i Shëndetësisë Publike pranë Universitetit të Harvardit. Ka qenë luftë në Kosovës, tani detyrohet përballet me një luftë tjetër, atë kundër koronavirusit. I ftuar i fundit sonde në program, kemi qenë së bashku 2 orë me të në fund. Kam qenë me Klodian Tomorin, falenderoj Klodi që ishte me mua sot. Kishte kënaqësi në 2 pjesë të tjera të emisionit me Ministrin e Financave dhe të Ekonomisë Anila Denajn, me Ministrin e Turizmit Blendi Klosi, për një replik me Partinë Demokratike sa i përket të vështirësiave, dhe pak më herët në program pra kisha dhe Mitat Tolën për masat e rrepta
të sigurisë, të cilat shoqërojnë një lehtësim të ngadalt dhe gradual të situatës në vend të shpresojmë që do të jetë kështu. Kryetori rikthehet sërish nesër në ora 21. Deri nga Sokol Balla, natën e mirë. Ne jemi akoma në mes të një betejë dhe nuk mund të vendosim që sot të japim paketa për ngritje dhe rimëkëmbje, kur situata është për të përballuar këtë betejë. Sigurisht ka kërkesa të cilat shkojnë për të shtyrë çdo lloj taksimi dhe çdo lloj tatimi. Kjo është e pamundur për të realizuar. Sa janë që nuk punojnë me dhe sa janë që janë në aktivitet dhe deklarojnë të tatimet? A keni një evidencë të tillë? Numri që vjen është pothuajse në masën mbi 50% që janë të reduktuar dhe në pamundësi për të punuar. Në total janë procesuar kërkesa për 107.720 për pagën e luftës. Të aprovuara janë vetëm 42.202 me datë 14, të paguara janë 32.901, kërkesat të refuzuara janë 42.564. Kjo politikë që ne kemi ndërmarrë kërkon të hapë Shqipëri një ekonomi të re, ekonominë e detit. Dhe ky mekanizëm i ri është 100% për ekonomi. Pra është një mekanizëm që kërkon të shtojë para në ekonominë shqiptare. Nuk është një politikë që ne e bëm të gabuar apo e bëm të nxituar. Është një politikë e mirë studiuar. Janë të rrequr dhe janë pezulluar me një afat 3 vjeçar 1614 leje drejtimit drejtuesve të mjeteve. Ka ndaluar administrativisht në komisariate rreth 451 mjete dhe në banesat e qytetarëve duke u tërhequr lejen e qarkullimit 847 mjete.